Sot, Gjimnazi Shtat Marsi në Tetov ka promovuar bibliotekën e re të kësaj shkolle, një investim i munguar prej kohësh dhe i domosdoshëm për këtë institucion arsimor. Biblioteka e re, e cila do të jetë në shërbim të nxënësve dhe stafit akademik të shkollës, është pasuruar me të gjithë titujt për të cilët do të ketë nevojë nxënësit e kësaj shkolle. Drejtoria në bashkëpunim me stafin që kanë dhënë edhe kontributin më të madh në formësimin e këtij ambienti, është kujdesur të përfshijë titujt me tematika të ndryshme që do t'i shërbejnë mbarvajtjes së procesit edukativ arsimor në ambientet e shkollës si dhe jashtë saj. Kjo bibliotekë i plotëson të gjitha kushtet e nevojshme teknike për t'u mundësuar të gjithëve një ambient komod dhe të shëndetshëm gjatë leximit, duke filluar nga dizajni i brendshëm, ndriçimi dhe ambientet tërheqëse për të rinj. Profesoresha gjuhës dhe letërsisë shqipe pranë gjimnazit, Armina Kuçi, potencoi rëndësinë e të paturit ambientet të këtij standardi në për institucionet arsimore dhe synimin e tyre që më të tilla investime të ndikojnë në mbjelljen e dëshirës për lexim tek të rinjt. Këtë ditë madhështore ne kemi vendosur edhe ta promovojmë këtë bibliotekë, që është bibliotekë e re, ku është bibliotekë me kushte bashkohore, ose do një gamë të gjerë librash, dhe që do ju dalin në ndihmë si nxënësve ashtu edhe mësimdhënësve. Gjithashtu për gjithë këtë merit, për gjithë këtë sukses që ka arritur shkolla jonë, një merit e madhe i takon edhe drejtorisë së shkollës, drejtoreshës Miqere Merizaj, ku bashkë me këtë bibliotekë të re që e krijoi i nxit edhe më shumë si për punë ashtu edhe për mësim si nxënësit ashtu edhe mësimdhënësit. Gjithashtu, me rastin e ditës botërore të librit, me datë 23 prill, ne kemi vendosur që në këto kushte pandemie që jemi, gjithmonë kemi manifestuar pjesë të këtyre ditëve. Dhe në këto kushte pandemie ne kemi mundu të bëjmë një incizim në bashkëpunim me nxënësit, ku në këtë incizim mund ta shihni edhe në portalin e shkollës, ku përmban një njohuri të përgjithshme për ditën botërore të librit, ka ese, ka disa thënie në kuadër të asaj që i konsiderohet dhe i dedikohet librit. Biblioteka u promovua në një ditë simbolike si 23 prilli, dita botërore e librit, e shpallur e tillë më 1995 nga UNESCO, duke marrë në konsiderat faktin se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive, dhe çdo nismë për promovimin e librave të rinj është një faktor i pasurimit kulturor.